30 vjeçaria Esmerald Balla dyshohet se është ndihmuar në vrasjen dhe më pas hedhjen e trupit të teatrit në një pusë nga miku i tij Edison Braj. Policia e Durrësit bën të titur se nga hetimet për zbardhjen e dinamikës së krimit të rënd, 25 vjeçari e ka ndihmuar në transportimin me automjet të trupit të viktimës nga vendi i ngjarjes deri në pusin ku u gjet nga policia. Gjatë kontrollit në banesën e Brahajt, uniformat blu thonë se u gjet dhe u sekuestrua një shumë prej 145.000 lekësh, ndërsa akuzat që rëndojnë ndaj tij janë moskallëzimi krimit, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe fshehja ose asgjësimi i kufomës. Por si u zbulua pas 20 ditësh vrasja e Enver Ballës, burime nga grupi hetimor në policinë e Durrësit thonë se deklarimet e para të bëra nga 30 vjeçari për zhdukjen e papritur të teatrit nuk kanë qenë të besuara. Për këtë, ka nisur hetime dhe është mbajtur nën vëzhgim Esmerald Balla. Ka qenë kasaforta e prerë me gurë fresibël në pjesën e pasme, ajo që çoi në thellimin e veprimeve hetimore dhe në indicien që ky rast nuk kishte të bënte me zhdukje rastësore. Në deklarimet e para, hetuesit u gjendën përballë disa detajeve që binin në kontradikt me njëra tjetrën. 30 vjeçari pretendonte se jati kishte marrë shumën e parave prej 75.000 euro në kasafort dhe ishte larguar më pas me një grua që i kishte shkruar në Instagram. Policia ka sekuestruar celularin e autorit të dyshuar, ku edhe kanë zbuluar të dhëna që çuan në zbardhjen e krimit makabër. Pas arrestimit, Esmerald Balla ka rrëfyer ngjarjen para oficerëve të policisë. Ne kemi një ferm të vogël dhe aty punonim të dy me baban dhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Gjërat nga ana ekonomike po shkonin shumë mirë dhe s'kishim asnjë problem. Unë po ndërtoj një shtëpi të re dhe punimet kishin ecur shumë mirë. Nga puna disa vjeçare kishim mbledhur rreth 75.000 euro. Ditën e ngjarjes shkova të merja lekët pasi sipërmarrësi i punimeve kërkoi pagesën, por konstatova se mungonin. I them babait, ku janë parat? Se dim, më tha. Kasaforta ishte e hapur me mjetet forta. Aty nisëm të debatonim. Unë të vras, më tha dhe mori pistoletën e ma drejtoi. Momentin që u përpoqja t'ia hiqë armën nga dora, ajo u shkre. Pasi pash që baba ishte qelluar, mushem bota pasi nuk doja që të ndodhte kështu. Më kapi paniku, nuk dija çfarë të bëja. Kisha frikë të denoncoja krimin polici, edhe pse ishte aksident. Ndërkohë, të afërm të familjes Balla në shëna Vlasht të Durrësit kanë deklaruar se kishin besuar versionin e zhdukjes që u kishte thënë Esmeraldi. E morën vesh që ka humb, se si është puna nuk e dim, vetëm që janë familje përsosur. Para di muj e kam taku. Çfarë u tha? Ju kishte shprehur ndonjë shqetësim, ndonjë problematikë? Jo, familje tamam, thotë shumë tamam, me çunat ecën tamam. Janë çuna të mira ishin. Nuk e si un do dhe ka punë nuk e di. Unë gjom që ka hon, ka hon. Unë dorë në amë se po ka vjetë 70 milion lek shpi. Po, se edhe. Mram i ka morë dega. 62 vjeçari Enver Balla do të përcillet këtë të njëjtë në banesën e fundit. Varrimi i tij do të bëhet në varrezat e Shëna Vlashit, ndërsa 30 vjeçari pranoi krimin duke thënë se kishte vepruar në gjakmëzetësi, pasi zbuloi se babai për shkak të marrëdhënieve që kishte me gra jashtëmartese, prishte kursimet e familjes.